Në zonën e sektorit të punëve të brendshme të TOF, muajin e kaluar, janë regjistruar gjithsej 33 shkelje të rendit dhe qetësisë publike, ose 10 shkelje më pak, pra 23% më pak krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Këto shkelje në shumicën e tyre janë pastruar plotësisht dhe kanë përfunduar me 48 kërkesa për fillimin e procedurave për kundërvajtje, të TOF 20 dhe Gostivar 28 dhe kundër 56 autorëve. Tetov 22 dhe Gostivar 34, të përfshirë në këto shkelje, përkatësisht kundërvajtjet e mbuluara me parashtresat e dorëzuara. Shumica e shkeljeve 24, Tetov 9 dhe Gostivar 15 janë sulme fizike, sipas nenit 12 të ligjit për kundërvajtje, kundër rendit dhe qetësisë publike, pasuar nga rahje 3, Tetov 1 dhe Gostivar 2, fyerje dhe poshtrimi zyrtarit autorizuar 3, Tetov 1 dhe Gostivar 2, e kështu me radhë. Shumica prej shkeljeve ka ndodhur në vende publike, në objekte hotelerike dhe në ambientet e tjera, dhe kryesisht kanë qenë të involvuar burra mbi moshën 25 vjeçare.